Tashmë kanë kaluar 125 vjet nga koha kur pena me art e gjuhës dhe letrave shqipe ka heshtur. 7 marsi është dita kur albanologu, gjuhëtari dhe përkthyes i shquar Konstantin Kristoforidi u largua nga jeta, autori i parit fjalor shkencor të gjuhës shqipe. Ky paraprijës i rilindësve nuk arriti ta shihte veprën e tij të botuar. I konsideruar si Bibla Shqipes, fjalori i Kristoforidit që u ngjiz me brumin e të folmeve të shqiptarve të Greqisë, e kudo ku flitej ndërto skegeg në Trojën tonë, u botua 9 vite pas vdekjes së tij në Athinë. Më vonë në vitin 1961 u ribotua me alfabetin e sotshëm nga Aleksandër Gjuvani. Që atëherë, ky fjalor si dhe një pjesë e veprës së Kristoforidit kanë shërbyer për akademikët, albanologët e gjuhëtarët si një pishtar për të hyrë në thesaret e fjalëve e të shprehjeve të ralla të gjuhës shqipe. Por vepra e Kristoforidit nuk paska ende një botim të plot akademik. A do të mundet të arrijet kjo së paku në 200 vjetorin e lindjes? Kjo është pyetja që ngre profesor Gjevatloshi, që i është përkushtuar për vite me radhë studimit të veprës së Konstantin Kristoforidit. Në një intervist, ekskluzivisht për Report TV, akademiku Gjevatloshi bën thirrje që kjo vepër të bëhet pjesë e bibliotekave akademike e universitare. 125 vjetori i largimit nga jeta është një rast i mirë për të mësuar kush është në të vërtetë ky rilindës i lëm padrejtësisht në harres. Në këtë 125 vjetor të vdekjes së Konstantin Kristoforidit, vim këtu tek juve për të folur rreth tij, rreth veprës së tij, rreth krijimtarisë së tij, duke pasur parasysh se edhe po e studioni këtë vepër, këtë krijimtari të Konstantin Kristoforidit. A mund të na thoni fillimisht cili ka qenë kontributi i tij? Kristoforidin sigurisht të gjithë e njohin si një gjuhëtar i cili ka lënë gjurmë të pashlyeshme në historinë e gjuhës shqipe dhe sidomos të gjuhës së shkruar shqipe. Në fillimet e tij, ai ishte nxënës në gjimnazin Zosimea të Janinës. Atje po në të njëjtën kohë, në 1847-ën erdhi një konsul austriak, Johann Georg von Hahn. Von Hahni erdhi në Janin dhe për veprimtarinë tregtare të perandorisë austro-hungareze, e pa që aty ishte nevojshme të dinte shqipen, sepse kishte pak vjet që ishte vrarë Ali Pashte Pelena dhe pjesën më të madhe të veprimtarisë ekonomike bënin shqiptarët në Janin. Dhe i rekomanduan ati një metodë shumë të thjeshtë, të merte dy studentë shqiptar nga Zosimea, dhe a i zgjodhi një geg dhe një toskë. Toska ishte një Anastas Panajoti, por Meksi në të vërtet, dhe kështu a i filloj të mësoj shqipen, me ta duke punuar mbi një libër shumë të rëndësishëm të asaj kohë, që mund të thuhet që ishte libri më rëndësishëm sepse ishte përkthimi i dhjatë të së re shqip me 1827-ën nga Vangel Meksi dhe redaktuar dhe nga Grigor Gjirokastriti, dhe ky libër ka pasur një rol shumë të rëndësishëm për gjithë filologjinë evropiane kushtuar gjuhës shqipe. Dhe 3 vjet Johann Georg von Hahni bashkë me Kristoforidin dhe apostol Panajotin kanë punuar duke qenë si të thuash këta mësues të shqipes për von Hahnin, por dhe njëkohësisht ai i mësoi ata se ç'është filologjia, ç'është interesimi për gjuhën, për përkthimet e tjera. Kështu që gjatë 3 vjetëve Kristoforidi bëri dy shkolla, një shkollë në Zosimea, ku mësoi gjuhën tuaj, kulturën e tjera dhe një shkollë të dytë me atë që do bëja një nga albanologët më të shquar. Pikërisht me që dole tek shkollat, cila ishte gjendja kulturore, arsimore e shqiptarëve të Janinës, por edhe popullsisë tjetër që gjendej në ato rrethina në kohën kur jepnin kontribut dietar të tillë si Kristoforidi apo albanologët të huaj për shqipen. Kristoforidi kishte mësuar greqishtën që në shkollën e Elbasanit dhe sigurisht pastaj e vijoi edhe në Janin dhe në këtë mënyrë duke parë ai kulturën e kohës, sepse Zosimea përfaqësonte në atë kohë një nga shkollat më të rëndësishme të gjithë perandorisë osmane. Atëherë ai e pa që kishte nevojë edhe vetë atë dheu i tij, atë bashkëdhjetarët e tij që të kishin një shkollë të këtij tipi. Pastaj më vonë
ai u njoh me librin që botoi ky albanolog që janë studimet shqiptare, por për fat keq ajo ishte gjermanisht, domethënë nuk ishte e dobishme për popullin ton. Dhe atëre ai vuri vetes për detyrë të bënte po atë punë që kishte bërë ky albanolog, që kjo të ishte dobishme për popullin e vet, për Shqipërinë. Dhe prandaj, jo rastësisht, kur e thirrim në 1865-ën përfaqësues i shoqërisë biblike Thomsoni në Stamboll, për të filluar një përkthim të ri, sepse përkthimi i 1827 tashmë ishte i vjetruar, me njëherë Kristoforidi, jo vetëm ju përgjigj ftesës për të bërë përkthimin, por e shtyu për te këtë çështje, duke thënë, në rregull, ne do të bëjmë një përkthim të ri. Këtë duhet ta lexojnë njerëzit. Dhe që ta lexojnë njerëzit, ata duhet të mësojnë alfabetin e Shqipes, të fillohet me abetaren e gjuhës shqipe. Dhe prandaj, që në fillim Kristoforidi nga njëra anë përkthente dhe nga ana tjetër mendonte për të bërë një abetare. Dhe ajo që është vërtet diçka e shquar është që pastaj, pasi u bë kjo abetare, ai ka është endur në për të gjithë Shqipërinë për të shitur librat në mënyrë të veçantë. Ai është interesuar që abetaren ta mësonin gratë. E ka bërë përpjekje dhe në dokumentet që kemi sjell, duket fare qartë interesimi i tij që edhe gruaja shqiptare të shkollojë, jo vetëm burrat. Vet Aleksandër Thomsoni, përfaqësuesi i shoqërisë biblike, ka ardhur disa herë në Shqipëri dhe është interesuar konkretisht për gjendjen e shkollave shqipe. Dhe në dokumentet që na ka lënë Thomsoni, ka paraqitje të pabesueshme të gjendjes së shkollave shqipe që nuk e ka bërë asnjë historian ose kronikan i asaj kohe. Dhe ne kemi nga Thomsoni një dokumentacion shumë të pasur për gjendjen e shkollës shqipe. Dhe nga ana tjetër, për punën e jashtëzakonshme që ka bërë Kristoforidi. Përveç kësaj, ajo që na intrigon është procesi i përkthimit. Natyrisht, jo vetëm që është një përkthim i ri, por dihet që nuk ka përkthim pa sjell pasuri gjuhësore. Ju si gjuhëtar, çfarë keni spikatur nga prurjet e Kristoforidit në lëvrimin e një shqipe të pasuruar me idioma, me njësi përkthimore e shumë të tjera që janë të nevojshme? Kristoforidi kishte talent për gjuhët. Ai kishte mësuar disa gjuhë. Pasi kishte parë edhe hanin që botoi edhe një fjalor. Dhe prandaj ai i avuri për vetes për detyrë që të mblidhte fjalën shqipe. Është mbledhësi më i shquar i fjalës shqipe që nga koha e tij. Dhe mund të themi që ne të tjerë pasaj kemi vazhduar veprën e tij. Në këtë mënyrë ai bashkë me abetarin që përhapte, bashkë me librat që i bënte njerëzit lexonin, dëgjonte njerëzit dhe dihet anekdota e famshme e tij. Thuhet që vajti një ditë në pazar te një grua fshatare që po shiste vezë. Dhe i kërkoj asaj që të blinte vezë, por me qëllim bëri që të thyeshin disa vezë. Atëre sigurisht gruaja u zëmërua edhe e shau. Dhe Kristoforidi pa e prishur fare të rezim, i shënoj të gjitha fjalët që thoshte ajo. Pastaj e pagoj shumë të për se sa kushtonin vezët. Dhe atëre gruaja ju këthyë me lavdrimet ba, dhe i shënoj edhe të gjitha shprehet urimet e gjuhës shqipe. A i njëkosisht ishte në gjendje që të gjente edhe marrëdhëniet e Shqipes me gjuhët e tjera. Kristoforidi ishte në gjendje që ta mblidhte një pasuri gjuhësore, por edhe ta vinte në përdorim në tekstet e veta, sepse ka shkruar dhe Gjahun e Malësorëve, dhe kjo bëri që nga ana tjetër, Kristoforidi të ndeshej me gjendjen e vërtetë të gjuhës sipër të asaj kohe. Dhe fjalorën e tij, ai i përjashtoi për shembull huazimet greke, slave dhe turke. Nga kjo njohe shumë e mirë, ka përpunuar idenë për një shqipe të lëvruar. Sa janë shfrytzuar nga gjuhëtarët në vijimësi fjalori, gjitha këto mbledhje që ka bërë fjalori i tij është shfrytzuar gjërësisht. Dhe Kristoforidi krahas fjalorit të tij, i cili përbën mendimin e tij, pikpamjen e tij se cila duhet të jetë gjuha e lëvruar e shkruar shqipe, ka lënë dhe një varg dorëshkrimesh në të cilat ka bërë mbledhjen e fjalëve të huaja, slave, greke, turke, latine dhe madje ka shkuar deri në krahasimin me sanskritishën. Domethënë, kemi një faqe tjetër që nuk ka qenë e njohur deri më sot. Unë kam botuar për këtyre për shembull turqizmat e gjuhës shqipe. Ishte një dorëshkrim
donë të shumë punë për të sjellë në mënyrë të tillë që të lexohet sot, por aty të regon sa e njikte turqishten, ose nëse më mirë turqizma që kishte gjuha Shqipe, ja ku janë, por duke thënë që këto nuk është e mira që ne ti përdorim gjunë. Kjo ide e një Shqipe të lëvruar mbi një bazë të lashtësisë së saj, pastaj u bë ideja themelore e të gjithë rilindësve. Punën e ti e kanë vazhduar Naimi, Samiu dhe të tjerë, dhe si të thuash, Kristoforidhi është i pranishëm në punën e të gjithë atyre studiusve, shkrimtarve, letrarve tjerë të gjuhës Shqipe, pavarësisht se, si të thuash, mund të mos duke drejt për drejt, por ka dhe fakte të drejt për drejta. Fanoli, që në fillimet e ti, undesh me përkthimet e Kristoforidhit dhe e ka shprehur që jam habitur me gjuhën e Kristoforidhit. Dhe nuk është e rastit që kur Fanoli u shugurua prift, meshën e parë që ka mbajtur, ja ka kushtuar Kristoforidhit. Tani po kuptojmë këtë kontribut që përveç shmbledhjes së fjalorit, mësojmë sot nga ju që Kristoforidhi është i pari i puristëve të gjuhës Shqipe, ndërkohë që në literaturë janë trajtuar Naimi, Samiu e të tjerë. Ne kemi një paraprisë, apo jo? Kjo nuk ka asnjë dyshim. Por unë dua të theksoj këtë gjë që ai kishte një pamje më të gjerë edhe për popullin shqiptar. Pas Kongresit të Berlinit me 1878, sigurisht problemi themelor ishte çdo të bëj me tokat e Perandorisë Osmane, të cilat u goditën nga traktati i Shënë Stefanit. Dhe për këtë arsye, pas Kongresit të Berlinit, sipas vendimit të tij, u mbroth një komision që u quajti Rumelis, domethënë pjesës së Ballkanit të Perandorisë Osmane, në Stamboll, ku do të diskutoj struktura e mëtejshme e popullsive, e shteteve, e qeverive në Ballkan. Në këtë konferencë shumë të rëndësishme, erdhi si përfaqësues i Perandorisë Britanike Lordi Fitzmaurice. Është interesante që ai ka dashur të di diçka edhe nga shqiptarët. Dhe Aleksandr Thomsoni, përfaqësues i Shoqërisë Biblike në Stamboll, i ka thënë Lordit Fitzmaurice që ne kemi një njeri të ditur këtu, që e njeh shumë mirë çështën shqiptar, Kristoforidhe. Dhe Fitzmaurice i ka bërë një intervistë të vërtet Kristoforidhit, e cila është botuar në 1880 në një quhet Blue Book, domthonë një dokument shtetëror. Si thuash, është një dokument historik dhe aty ai ka paraqitur pikpamjen e tij për Shqipërinë. Dhe pikpamjen, si të themi, për shtetin shqiptar, për politikën shqiptare, dhe sigurisht një dokument i këtillë i botuar në dokumente zyrtare të Perandorisë Britanike ka luajtur rol të madh më tej. Por shumë ne dimë që një nga përfaqësuesit më të rëndësishëm të Perandorisë Britanike, Gosheni, në ato vite ka shprehur idenë që më në fund çështja shqiptare është e tillë që ne nuk mund ta injorojmë më. Domethënë, Kristoforidhi jo vetëm ka punuar për ngritjen e ndërgjegjes kombëtare të shqiptarëve, ashtu si të gjithë rilindësit e tjerë, por ka punuar edhe për njohjen ndërkombëtare të çështjes shqiptare. Njihet një letër e tij që ja ka dërguar Gustav Mahlerit. Në këtë letër Kristoforidhi i flet për fjalorin e tij e të tjerë, por unë jam i bindur që Mahlerit ai ka dërguar dhe letra të tjera, sepse ka bërë një punim për letërsinë shqipe dhe pastaj ne këtë punim të Kristoforidhit nuk e kemi, por pastaj vet Gustav Mahleri ka bërë një punim për letërsinë shqipe. Dhe nga krahasimi i turqizmave, mua më del që një pjesë e mirë e tyre në fjalorin etimologjik gjuhës shqipe të Gustav Mahlerit janë marrë nga Kristoforidhi. Domethënë e ka bërë gjuhën shqipe, kulturën shqiptare të njohur edhe në nivelin e filologjisë europiane. Ky personalitet i cili shquhet jo vetëm për kontributin veprimtarin, po edhe për nga inteligjenca, ka kishte origjinën, prejardhjen, cila ishte familja e tij? Familja e tij ishte në Elbasan. Mund të kenë ardhur në Elbasan në Kala, se në Kala ishte baba i tij, ishte një argjendar. Dhe është interesante që kur iku nga Malta në 1860, meqense nuk kishte se çfarë të bënte, u detyrua të shkonte mësuesi greqisht në Tunizi 5 vjet. Dhe atje edhe Kristoforidhi vet u martu me vajzën e një argjendari grek. Por unë dëshiroj të them që babai i tij ka qenë një argjendar me një zemër të madhe, sepse djalin e vetëm ai e mbështeti që të vazhdonte shkollën më tej.
për fat të keq babai i vdiq shumë shpejt, pastaj u mor xhaxhaj me Kristoforin e ri, por po them nga familja e tij ai pati që në fillim mbështetjen për të bërë shkollë. Tani unë po them anën tjetër. Trashëgimia që la Kristofori i ri është komplekse. Për shembull, është një çështje mjaft e ndërlikuar pse ai botoi librat e tij me dy alfabete, për gjigrishtën dhe për toskrishtën. Kjo gjë ka pasur rol të mëtejshëm shumë të rëndësishëm, do të jap vetëm një fakt. Kur u mbloth Komisia Letrare e Shkodrës me 1916-17, ata i vunë vetës si detyrë që të bënin drejtshkrimin e Shqipes. Do më në Kongresi i Manastirit përcaktuar alfabetin, ta shi dojë përcaktuar drejtshkrimi. Dhe pyetja e themelore e Komisia Letrare ishte kjo, cilin variant të gjuhë Shqipe dojë të zgjedhim si gjuhë standarte, si gjuhë të shkruar. Dhe nuk po e tregoj historinë, se është shumë komplekse, por ideja themelore që mbi zotëroi ishte kjo, të marrim për bazë të folmen e Elbasanit, si një të folme të mesme kalimtare ndërmjet gjigrishtës dhe toskrishtës, dhe mbi këtë bazë të ndërtojmë variantin e shkruar gjuhës Shqipe. Kur kjo ide në Komisinë Letrare u shtrua, Gjergj Fishta me të drejtë shtroi pyetjen, në rregull ju thoni ta marrim të folmen e mesme kalimtare, po mirë, a ka literaturë në këtë gjuhë? Dhe Luigi Gruakuqi tha, po, është Kristoforidi. Dhe Fishta pranë, po, tha, Kristoforidi, po. Dhe kjo po, do më të regonë jo vetëm vlerën që kishte vepnin të rriti, por unë mbështeti edhe një ide tjetër të Komisisë Letrare. U mor një libër, që quhet Historie Shkrimit të Shenjtë e Kristoforidit, në variantin e mesëm të gegrishtes që kishte përpunuar Kristoforidi. Dhe u quajt që ky variant duhet të ishte tipi i gjuhës së shkruar. Jo vetëm kaq, por Komisia Letrare vendosi ta ribotonte këtë libër. Domethënë në këtë rast, megjithëse libri duket me përmbajtje fetare, Komisia nuk pa këtë anën fetare, pa anën që këtu kemi një variant të përpunuar të Shqipes mesme që duhet të mbizotërojë edhe në të ardhmen. Për fat të keq që Komisia Letrare nuk pati mundësi të punonte më tej, sepse ajo ishte lidhur edhe me mbështetjen austriake, austriakët u thyen luftën e parë botërore dhe mbeti pa u ribotuar historia. Unë e kam ribotuar plot 100 vjet më vonë, më 2017-ën, këtë histori të shkrimit të shenjtë të Kristoforidit, si të thuash duke e plotësuar pikrisht këtë detyrë që i vuri vetes Komisia Letrare. Çfarë prurje është? Kishte për gjuhën tonë, por edhe vetë brënda veprës Kristoforidit në këtë që keni marrë juve për ta studiuar. Unë kam bërë një projekt për të botuar të gjithë shkrimet e Kristoforidit në 10 vëllime. Pre këtyre tashmë 5 i kam botuar dhe me të gjashtin po merrem tani dhe brënda viti sigurisht do të bëhet. Kjo pjesë, 6 vëllimet e para, janë përkthime biblike dhe libra lidhur me historinë e Biblës. Këta libra vërtet janë me përmbajtje fetare, por ata që i merrnin në duar, i shikonin si një fushë të rëndësishme për gjuhën Shqipe. Dhe Aleksandr Tomsoni, në dokumentet e tij unë kam botuar një libër të trash, Thesaret e Shoqërisë Biblike për gjuhën Shqipe, të gjitha këto janë të dokumentuara hollësisht, Aleksandr Tomsonit i ka bërë përshtypje dhe ka thënë disa herë që nga një herë këta libra i blejnë më shumë muslimanët se të krishterët. Jo vetëm kaq, po për ta kuptuar se sa e rëndësishme është kjo pjesë e përkthimit të tij, mund t'ju them që psalmet e përkthyera nga Kristoforidi do të botoheshin edhe do të ribotoheshin. Dhe është marrë drejt për drejt në infrashëri me këtë punë. I ka thënë Aleksandr Tomsonit se çfarë duhej të ribotohesh dhe Aleksandr Tomsoni e ka marrë parasysh. Do më thënë, si që shihni, nuk ishte punë thjeshtë e Kristoforidit, ishte në një nivel të lartë kombëtar dhe mereni me mëmë, do më thënë, e dim tash, na im ishte një bektashi, ka shkruar Qerbelan, dhe Aleksandr Tomsoni, me gjitha të, pranoi këshillën e tij se çfarë duhet të ribotonte nga përkthimet e Kristoforidit. Do më thënë, e kam fjallën këtu që këto vepra në kohën tonë kanë rëndësi pikrish për këtë gjë, si etapa shumë të qarta, të përpunimit të Shqipës së shkruar sot dhe na shërbejnë për të bërë krahasimet. Për shembull, psalmet e tij, unë tashti i kam ribotuar
duke i vënë gegrisht dhe toskrisht në të njëjtin libër me faqe përballë njëri tjetrit, duke krijuar kështu mundësinë që të bëhen studime të tjera, sepse në këtë rast gjuhësia kështu bën, nëpërmjet krahasimit arrin suksese më të mëdha. Dhe mund të them që edhe sot, në përkthimet që bëhen sot, I drejtohen gjithë një Kristoforidhe, sepse që më 1860, ai ka përcaktuar 6 parime të përkthimit, merrem në mend, se sot shkruajnë mjaft për përkthimet, I ka përcaktuar parimet Kristoforidhe që më 1860, kështu që ai është përkthyesi shqiptar në kuptim më të plot fjalës dhe pasti domun emri tjetër që vjen është vetëm Fanoli. Natyrisht, kur ka një jubile, nuk bëhet fjalë vetëm për përvjetorë që ikin e vinë, por bëhet fjalë për pasuri të pazbuluara të literaturës shqipe, të albanologjisë, të veprave. Bëhet fjalë për evidente historike që na tregojnë se si është zhvilluar gjuha shqipe, se si është lëvruar ajo, se si është pasuruar ajo, se si është ngjallur, ringjallur dhe se si ka rilindur ajo. A ka një organizim akademik në këtë përvjetor për Kristoforidhin për të sjellë pikërisht risit që janë studiuar deri më sot, jo vetëm nga ju, po edhe nga profesorë të tjerë, si profesor Emil Lafe, apo studiues të tjerë të gjuhësisë? Studiuesit sigurisht janë interesuar për këta përvjetor, sepse ju shërbejnë si një shtytje për të quar më përpara punën e tyre kërkimore. Megjithatë, për fat të keq, nga ana institucionale, unë nuk di të ketë ndonjë vëmendje nga Akademia e Shkencave, di vetëm këtë gjë që për fat të mirë, edhe në fshat, një fshat të Lushnjës, një kishë kanë bërë një përvjetor dhe kjo më kënaqi shumë. Por mirë do të ishte që ne të planifikojmë jo thjesht me rastin e një përvjetori për një ditë, por në mënyrë më të largët, për shembull, ta zëm Kristoforidhi ka lindur më 1827-ën. Më 2027-ën do të jetë 200 vjetori I lindjes së tij. Unë besoj se që sot do të ishte mirë në mënyrë institucionale të mendohet se çfarë mund të bëhet me këtë rast, me rastin e një 200 vjetori dhe atëherë sigurisht që të gjithë do kishin mundësi të shikonin lëndën e re prej tij, por edhe të thoshin mendimet e reja, sepse ka një gjë. Me zhvillimin e mëtejshëm të gjuhës shqipe, bëhet më interesante edhe historia e saj. Do më thënë, duke shkuar për para gjuhës shqipe, na jep mundësin që të shikojme me një sy tjetër edhe periudat e kaluarat të saj. Dhe, do më thënë, duke kaluar vitet, jo vetëm që nuk bie interesi për të kaluar, po edhe shtohet, jo vetëm kaqë, por nuk është vetëm Kristoforidhi, janë edhe shumë figura të tjera, për të cilat ne tashti kemi të dhëna të reja. Për shembull, para pak ditësh kam botuar 2 vullime për Gjergj Qiriasin në Kongresin e Manastirit. 3 çerek të librit janë dokumente krejt të reja që tregojnë se si është organizuar Kongresi I Manastirit, por nga anë tjetër kam gjetur edhe shkrime të tjera të Gjergj Qiriasit, sepse Vëllai Gjergj Qirasimi është vazhduesi drejt për drejt I veprës Kristoforidhit. Pastaj ai vdish herët, Gjergj Qiriasi, por shumë mund të them që është ai është njeriu I cili gjeti dorëshkrimin e gjallë malësorëve dhe e dërgoi për ta botuar Faikonica. Domthon kemi një vazhdimsi të drejt për drejt dhe këta që punuan, domthon Qirasimi, Gjergji, më pas punuan drejt për drejt mbi tekstet e Kristoforidhit, por ne për shumë kishim një njohje shumë të ngushtë, shumë të cekët për Gjergj Qiriasin. Po thuaj se askush nuk ishte shkruar për të, disa gjëra thjesht për të. Tash I kemi një pasuri të madhe dokumentare, edhe për të huajt, edhe për autorët e huaj që janë marrë me këto fusha. Për shembull, filologët e rëndësishëm si ata janë mbështetur tek Kristoforidhi dhe vazhdojnë të mbështeten edhe sot. Unë po e them për shembull një figurë e shquar e shkencës tonë siç është Eqrem Çabe ka shkruar në mënyrë të posaçme për Kristoforidhin dhe edhe në fjalon e tij etimologjik sa herë ka pasur fjalë nga Kristoforidhi ose mendimet Kristoforidhit për etimologjinë e tyre I ka cituar me dobi të madhe. Falë kësaj interviste, profesor, ne dalim në një konkluzion që krijimtaria, vepra, kontributi I Kristoforidhit është një bibliotekë artë gjuhësore dhe shkencore, por edhe albanologjike, që natyrisht I gjithë kumë të juaj shërben sot si një apel që për 200 vjetorin
e gjithë kjo kolan e artë të jetë e vendosur në bibliotekat akademike të shkollës e Megjerë. Ndryshe nuk do të kishte kuptim gjithë ky kontribut. Ju falenderoj që fjala juaj të zërvan.